Në komunën e Vështris, kështu që ta përshëndesim Shaha në fillimisht. Mirëmëngjes Shaha. Përshëndetje Shaha. Shkojmë nëse. Apo na dëgjon Shaha? Duket se na ndëgjon. Në qoftë se na ndëgjon Shaha, edhe njëherë mirëmëngjes. Duket që kemi pak probleme teknike sa i përket. Mirëmëngjesi, Olga dhe Pranvera. Mirëmëngjesi për gjithë shikuesit tonë. Pra gjendemi në komunën e Vushtrisë dhe këtu po vazhdojmë këtë maratonën me kryetarët e komunëve dhe sigurisht se radha erdhi edhe kryetarit të komunës së Vushtrisë, i cili është Ferit Idrizi, i cili këtë mëngjes ndau kohë për ne. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Ju erdhëm kështu në kuvendin, do të thotë në komunën e juaj, edhe po e shohim që komuna e juaj qenka e pasuruar me goxha shumë me disa minjoje, me disa kupa, të cilat i pas kanë fituar sigurisht, po besoj qytetarët e juaj. Po qytetarët tonë janë edhe të klubeve të ndryshme, edhe të klubit të futbollit, edhe kemi edhe nga policia e Kosovës, edhe nga organizatat ndërkombëtare, pra tash këtu siç po e shihni janë në këtë vitrinë të gjitha. Cila është me kuptim plota, ose cila ka ndështë ta vlerë? Me thonë të drejten, të i kam t'jemi i sinqerë, të janë të trashiguara, për mu kanë vlerë të gjitha këto, sepse janë një respekt për punë që për bashkëpunimin që ka pas Komuna Vushtrisë në të kaluarën me këto institucione, me këto organizata jo qeveritare, me klubin e sportit e kështu me radhë. Veç tjera është mandati juaj i parë, unë pi uroj fillimisht për këtë mandat të ri, po shpesoj që puna ka me ecë në njërën më të mirë të mundshme, po të rëgëna si është qyteti Vushtrisë? Po qyteti Vushtrisë tash sot kam bullu bora, dhe me thonë edhe pse në këtë dimër pak të vonë, nuk kemi pas borë deri tash, sot kam bullu bora dhe na jemi të përgaditur të përgjigjemi me pastrimin e rrugëve, me pastrimin e qytetit, dhe tash na veç jemi konsolidu si institucione, kemi formu qeverin, është konstitu kuvendi dhe na presin punë dhe detyrat cilat i kemi përftu gjatë fëshatës. Cilat janë punë të para cilat do t'i bënë në qytetin e Vushtrisë, ose cilat janë kërkesat parsore të qytetarëve të komunës të Vushtrisë, do të të qka kana ta nevojë më shumë t'i tregëna, po besaj që gjatë periudhës e fëshatës kini pas mundësi për i ofër mi po për kërkesat e tyre, po tregëna cilat janë ato kërkesat? Po i kemi identifiku e nevojat gjatë fëshatës dhe punën e parë që e kemi bodo me thonë kështu, ka qenë kërkesi qytetarve, largimi i gurve për gjatë rrugës këtu, afër komunës, do me thonë që kanë qenë si penges. Mandej, tashë jemi duke u marrë me ujnë e pishëm për qytetarët e Vushtrisë, kemi kontaktu kompaninë regionale të ujësilësit, kemi majtë takime me ta, edhe menagjert e projektit dhe jemi të në vazhdimësi të përkushtuar, dhe me thonë që vitit 2022 ta përmbyllum këtë projekt që mon fëshat atjera mos diskutojnë për ujtë pishëm. Po pëse keni pas një fëshat gëgjat gjatë, tu që keni pas edhe një balotaj, po të regona sa e keni pas për krajen, qoftë familjarve, po sigurisht edhe të bashkëshortës, se po besoj pa familjarët nuk kemi se si të vazhdojmë tutje, po të regona sa kanë qenë minjës, ata sa kanë pas mundësi me kuptu gjithë këtë angazhim cilin e keni. Me thonë të drejten, po kanë pas në bështetjit fuqeshme nga familja, veçanërisht nga bashkëshortë, ja bilje për mësë me thonë që ajo ka qenë një shtysje kryesore për me kandidua, sepse të jemi sinqertë, pak kom hezitue me kandidu, jo përshka këtë votave, sepse votat varen nga qytetarët dhe mbështetja qytetarëve që është të rëgu në zgjedhje, po janë përkushtimi, përgjithësia, sfidat që presin, dhe jam shumë i mobilizum që kësaj punën me adalë në barë njërë që qytetarët e Vushtrisë me u knasht me punën tonë. Nëse knashtin qytetarët e Vushtrisë me punën tonë, atëherë normalisht tonë e kam me qenë njëri u ma i lumë tërë. Mbështetja qytetarëve ka qenë jashtëzakonisht e fuqishme, për ndryshe mbështetit tjera kam qenë edhe pak i hendikepum, sepse në vazhdimësi medjat e kanë zirë fitus pa balotajë
kundër kandidatin. Kështu si e kanë ndiku pak a shumë, po jo edhe. Jo edhe. Po. Kështu, Rinia, po besoj, është një prej pjesëve kryesore, është një ndështyllat kryesore të Kosovës, po themi, po sigurisht edhe të komunës të Vushtrisë. Çfarë do të krijoni ju për Rininë e Vushtrisë? Cilat janë hapësira cilat do t'ju afroni e ju qytetarëve, sidomos të rinjëve të Vushtrisë? Po, ma dje, ne kemi pas edhe në program, pika qendrore, është Rinia, përgatitja tyre për tregun e punës dhe subvencionimi i start-upave dhe i bizneseve ekzistuese. Pra, Rininë ne kemi në qendër dhe menjës, na veç kemi filluë, do me thonë, faza e parë ka filluë, mundimi pa në kabinetin tim janë të ri, do me thonë, edhe drejtoreshën e kulturës e kemi zgjedhë një vajzë të re që i prinë këti departmenti dhe mendoj që dikon ka fillimi shkurtit, na veç do të shpallim konkurset për disa profile profesionale për t'ju ofruar papagesë të rinjeve që do t'i përgatisim për tregun e punës. Mandeje, si vjetë kemi edhe 100 vjetorin e themelim të klubit të futbolit të Vushtrisë dhe veç kemi fillu përgatitjet për ta manifestuar këtë ngjarje shumë të rëndësishme, edhe kjo i prej Rininë. Rininë do ta prekum në shumë dimenzione, përmes arsimit, përmes ndarjes së bursave për studime, përmes artit, përmes muzikës, përmes teatrit, e kështu me radhë. Pra, do të jem këtë mandat shumë i përkushtuar që t'ju afroj të rive perspektiv, bashkëpunoj me Rininë, po edhe t'i marrë idetë e tyre. Madje, pa ta kërkuar gjatë fushatës që nga të rinjt nuk e du vetëm votën, po i du edhe idetë e tyre. Po besoj që të rinjt në vazhdimësi kanë mjep ideja, sepse tashmë gjithjemi paraqitën pas asaj se të rinjt miren me teknologji, shumë të rinjt vizituojnë edhe vendet e tjera, që të thotë një farë mënyre, din me që në gogja kreativ. Jo, gogja kreativ, po ata janë ma kreativ se ne, të jemi sinqertë, dhe unë e kam pasë në bështetjën e Rinisë, me votën e tyre ka marrë dhe në kryet e komunës dhe do t'ju përgjigjem gjdo herë kur ata kanë kërkisa. Me qenë se jemi ende në fillim dhe thëtë mandatit juj, po besaj tashme keni fillu me adaptu me atë punën e shme të komunës, me ato përgjëcite dhe gjithë shka tjetër. Po veshjera shju për disa kohë keni shërby edhe si mësim dhënës, dhe thëtë keni qenë edhe profesor, dhe të regona so po të mungona e pjesat qenurit profesor, dhe a ma mirë me qenë profesor, a ma mirë me qenë kryetari komunës. Po, kam qenë edhe mësim dhënës, kam qenë edhe shërbys civil në Ministrinë e Arsimit të Komunës, Departamentin për Integrim Evropian e Koordinim Politika dhe Statistika, kolegë cilët i përshëndes edhe këtë arsimit edhe atë të ministris, ashtu kam leviz në karierën time, dhe me thonë, po është shumë me rëndësi se të qenurit profesor është punë ma specifike, ma profesionale, ndërka që kryetar komune është punë ma e përgjësume, sepse janë kërkesat e ndryshme prej atyre, dhe me thonë, të nevojtarve, skamnorve, personave që kanë nevoj për më ndihmu për smundjet ndryshme, edhe deri të projekte, të investimet kapitale e kështu me radhë. Kështu që është pak ma sfiduse, me qenë kryetar komune, po besoj që me një ekip që kemi zgjedh, kemi me adalë, është një ekip shumë e mirë, kemi një harmoni shumë të mirë në kuadrë të qeverisë, dhe besoj që me një qasje të punës kolektive kemi me adalë sukses shumë. Cilë është projekti parë, cilin e keni premtu dhe do të filoni, do të ta realizoni? E përmena dhe mahere, do me thonë është uj i pishëm, sepse është i domës dëshëm, po qytetarë të Vushtrisë, po veçanërisht fshatrat të Vushtrisë, na kemi majtë dyta, kemi me bordin regional të ujësilësit, një kërkes nga u ka miratu, sepse fabrika ujtë që është në komunë e Vushtrisë, ka punu vetëm 12 orë branda 24 orëve, tash do t'i rritë kapacitetet në 24 orë pandërprerje, dhe tash jemi në fazën e studimit të fizibilitetit për një bazen, një pikë matë lartë që i përfshinë fshatrat e pjesës lindore, do me thonë,
dhe tash në këtë muaj na do të miratojmë buxhetin sepse është i pamiratuar buxheti për vitin 2022 dhe do të fusim si investim kapital projektin e parë. Kjo do thotë ose do të merremi, por projekti tjetër që unë e quaj projekt se nga njëri më mësuam e quaj projekt vetëm investimet kapitale, domethënë shpenzimin e parave për realizim projekteve, për mua projekti më madhor është qasja ndaj të rive, do me thonë këte që e thash ma heret, do me thonë kjo është projekt mbi projekte. Kërë jemi të trinjt, ju keni edhe familjarë, sigurisht ju e një baba i tre fëmijëve, dy vajzave dhe një djalit, dhe një djalit, sa po keni mundësi edhe sa po keni kohë mi u përkushtu atyre? E dim se qenë orit prind është gëgja një përgjithsie madhe, sigurisht tash më së fundi keni pas edhe një fejes në familjen e ju, një përgëzaj, tregona si është ndjesia me feju vajzë? Po, një ngjësi jashtëzakonisht e mirë, po dhe edhe një ngjësi që është më shprehë kështu pak. Emocionale, pak për babën. Po, për si prind, sepse kjo vajzë ka lindë në kohën e luftës, kur ne ishim largë dhe une nuk e kam taku, kur nuk kam qenë ato, do me thonë tek pas lufte, kam shku në Macedoninë, një familje shumë të mirë që ju ka bost trej familjes time, bashortes dhe dy vajzave, se djallin më ndaj e kemi pas luftes. Dhe ajo më ka emocionu ma shumë dhe kam pikë të dëmët. Sigurisht ju keni qenë edhe pjestari u shtisë lindore të Kosovës dhe kjo po besoj ka bëhet që ju mësë me pas mundësi me ta... Ajo ishte arsyja, dhe me thonë në isha me pjestarët e uqikës në luft, pjesë e luftes kam qenë, unë edhe familja ime dhe... Kjo për që do shti Zotit ashtë jemi ku jemi dhe do të me punu me ndërtu vendin, me vazhdu të thje. Sigurisht është gëzim, për vetë se sigurisht për prindin është gëgjaj vështirë, po besoj që është edhe një gëzim. Po aje që ka sejë nëmë këtu me njëherë, the që të kanë lome që të nëzimje. Pse të kanë lome që të nëzimje? Po tash nuk e di, kjo është objekti ndërtuar i ri dhe kjo është përuru, do me thone kohën e kryetarit para prak që ka qenë. Në projekt kanë qenë se është instalume edhe ngruhja qendrore, gjdo gjo, pëse nuk ka funksionu, tani veç që kemi ofru ekspertat me identifiku e problemin, tash mund du me marrë me menë që për 4 vite kjo nuk ka funksionu kështu dhe krejtë komunën e kemi me këso në zemjësh, besoj që shumë shpejt, po se kumë shtin ku odrë këty në priorit projekteve që i përmenëm, sepse kom me ndu që uj i pishëm është i domëzdoshëm për qytetarë, ndërka që këto do të regullujmë shumë shpejt mërëna administratës tonë. Pa përmendim i shkretarin, tregëna si është raporti juj, keni raportet mira me shkretarin, ka pas ndoj herë, ndoj vizit cilin e ka boaj të kjo për vetë se jo ka uru mandatin për vësaj? Kemi pas raportet mira dhe gjatë mandatit ti, gjdoherë kemi komuniku, sidomos për festat e ndryshme zyrtare, unë thonë të drejten i komoru edhe kryetarin, edhe në kryetarin, edhe kryesusin e kuvendit, sepse jam shumë institucionalist dhe për mu kanë qenë institucionet tonat, kështu që edhe kur e kom fitu mandatin, njëre në matë mirë ma ka uru kryetari i komunës, e ka dërzu detyren dhe preja saj kohë, nuk kam pas në do një vizit, po shumë i mirës të ardhën të one dhe nuk kemi diqka. Raportet kështu ndër njerëzore kanë qenë të shkelqyshme, të tjerat politike ka pak jemi. Nuk e kemi të prua dhe shumë, nuk besaj. Për fund krejt, edhim që qyteti Vushtris njët si një prit qyteteve që ka mas shumë të qajtore dhe që qytetarët e kësaj komune pingë gja shumë qaj. A dhe të rritet numri i lokaleve cila dhe të shërbejnë qaj në qytetin e Vushtris? Po këto tash e regulon konkurencia tregut, nëse ata e kanë Leverdin, sigurisht që i hapin, po nuk po besoj që i kanë me orientu shumë tash ka qajtore, sepse ka nësasit mjaftushme. Mendoj që do të hapin biznesit e tjera të cilat jenë më profitabile. Po ju e konsumoni që? Po, konsumujme edhe në familje dhe në qytetë këto. Arna, po të falenderojmë shumë. Që të më pak nështë jashtë aty në regullave, jashtë asaj që shenë mësumet, po njerëzit, qytetartë e qytetit Vushtris, po besaj dhe qytetartë e ketë Kosovës, në të falenderojnë shumë për kuën që dojte këtë mëngjes për neve, duke e ditë që keni shumë përgjithsie dhe keni shumë punë cila ditë. Edhe unë ju falenderoj shumë për prezencën, për kuën që keni gjithë me ardhme në vizituji, një të mirë se ardhën gjdoherë, edhe ju, edhe...